Reshet e dëborës kanë pushuar këtë të hën, por temperaturat kanë shkuar deri në minus 5 grad Celsius në veri dhe juglindje të vendit. Sfida më e madhe e autoriteteve vendore në këtë orë është hapja rrugëve rurale dhe rikthimi i energjisë elektrike. Në bashkin Fusharës është punuar gjatë natës për hapjen e rrugës Iballës, ndërsa ende të bllokuara mbeten ato në Fierz, Blerim dhe Qafmali. Ndërhyrja mbetet e vështirë për shkak të temperaturave të ulta që kanë krijuar ngrica. Në këto momente që flasim, rrugët nacionale janë të gjithat zhbllokuara, rreshjet e borës, siç e shikoni, kanë rënë dhe kjo na e favorizon situatën. E rëndësishme në këto kushte është kriposja e rrugëve si rezultat i ngricave dhe i erërave të forta që kanë këto. Në Fusharës, 42 familje janë të bllokuara dhe 7 fshatra pa energji, ndërkohë ka nisur në shpërndarja e pakove ushqimore. Kryebashkiaku Hil Curri tregon arsyet e shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme dhe përballjen me kushtet ekstreme. Ne ka kanë bashkia Fushor si dje ka kanë një moment gjithëse të vështirë, plus kësaj situate ju shtun 9 familje, 9 makina me 45 pjesëtar, të cilët kanë edhe të bllokuar. Ndërkohë në Juglindje, për shkak të trashësisë së madhe të dëborës, shoqëruar me ngrica, 10 fshatra të njësive administrative Gor në bashkin Maliq, si edhe të Dardhas në bashkinë Pogradecit, janë të izoluar. Qarkullimi, për shkak të pranisë të madhe të akullit në rrugë, është i vështirë edhe në fshatrat e Devollit të sipërm, ku kalimi bëhet me zinxhir. Për të njëjtën arsye, me zinxhir bëhet kalimi edhe në fshatrat e njësive administrative Trebinj e Velçan në bashkinë Pogradecit, si edhe në fshatrat e njësisë administrative Vithkuq. Nga e diela është duke u punuar për normalizimin e situatës, si edhe kriposjen e rrugëve kryesore.